Këto vargje këngë për fazlik Greqevcin sjellin emocion tek familjarët e mes të tij. Kështu ky eroi kombit të shtunën në 55 vjetorin e rënjes së tij po përkujtohet me një orë letrare të organizuar nga shoqata e shtë burgosërve politik bashkë me Art Club Rifat Kukaj. Këtu tha se vepra e Greqevcit është gjallë edhe sot. Nga ka dhani liris nuk ndale, as nuk shuhet. Ai do të kaloj nga një gjerat në gjeratën tjetër. Herë me krisën e pushkve e herë me qëndrime stoike në burgje e tortura. Dikush tjetër vlerëson se duhet bërë më shumë për ta kujtuar atë. Për këtë, historiani Hakif Bajrami ka një propozim. Ky njeri e meriton ta kemi në lapidar para kuvendit Kosovës. Një nga organizatorët e kësaj ore letrare paralajmëroi edhe botimin e një libri për gjykimin e Greqevcit, nga i cili më pas edhe u dënua. Një ofrim që është përgatitur botimi komplet i dosjes së rishqyrtimit të gjykimit të fazit Greqevcit, bazë dokumenta që ruhen në arkivin e Kosovës. Mësuesi Fazlik Greqevci, që ishte një veprimtar i zellshëm i çështjes kombëtare dhe bashkëpunëtor i Adem Demaçit, vdes në burgun e Prishtinës më 1964 pas torturave që policia sekrete e shtetit Jugosllav ja bëri për 14 ditë rresht.